Përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët në Creepy Piper. Unë jam Alfia dhe sot do ju mësoj se si të gatuani një ambëlsirë fantastike. Do gatuim bashkë sot një tort chantilly me fruta pylli fantastike. Merrni shënim gjithë ingredientet, fletë dhe styrolapse dhe shkruani gjitha një ingrediente që na duhet për recetën e sotit. Tort chantilly. Për 4 persona ju duhet 3 feta pan di Spagna, 1 litër pana, 400 g fruta pylli, 100 g çokoladë zezë. Për kremën e pasticërisë ju duhet 1 litër qumësht, 1 vanilje, 1 limon, 280 g sheqer, 10 të kuqe veze, 100 g miell. I ke marrë shënim gjitha ingredientet që na duhen për recetën. Unë sot kam një ingredient tjetër që ambëlson akoma më shumë recetën e sotit. Kemi super modelen Dania Bazaiti me neve. Buongiorno. Si je? Si je? Mirë. Sa serioze sot? Ua. Jo, më jo. Ah, okay. Mo duhet ai kështu ke emocione gjona jo. Jo, asgjë. Okay. Sot receta ka pak ingredientë, nuk janë shumë. Për recetën e sotit na duhen se s'po ju themi edhe të bëni gati këtë pan di Spanja, që është si puna e ravanis që kemi ne pak a shumë, po janë të holla. I gjeni të konadi, edhe pak këto nuk e bëni do të recetën tonë, kështu që shkoni të konadi se sot është datë 15 dhe është dita e fundit që i gjeni gjëra me ofertë me shkonto fantastike. Gjeja parë që do bëjmë, ki bëni një herë krem pasticërie? Jo, sot do për okay. Tani, në duhen 10 vezë, konat. Kapi. Hajde tu. Hajde, më ndjek që gjdo hap që i bëjun du më ndjekesh. Në duhet një tas kështu rumbullak. Edhe du ndash të verdhen. Me peta vek nuk që të bësh shumë a mirë. Nga i bardhi. E bardha, jo nga i bardhi, nga i bardha. Kështu, tak. Ma kujdese se nuk do hin fare bardha. Për bo një krem pasticërie super. Vazhdo me gjitha. Okay. Edhe do na duhet pastaj një mikser që kemi aty. Kemi 280 g sheqer që e vendosim këtu bashk. E do i frymim bashk. A ndihmoj edhe un pak. Okay, me të bëni çu tjetër. Bardhat mos i hidh kurrë sepse do bëjmë afyshet. Kam shumë kohë që thamë bëjmë ma fyshe me të bardhën e vezeve, po do i bëjmë ditë edhe ma fyshe. Ma fyshe apo ma fyshe? Ma fyshe. Ma fyshe. Ti Dania që punën e bëjmë me qëfa merresh? Unë punoj si modele. Super, të e dhja. E dhja të. Kam dhe gjua që do shkosh punosh Milano. Po, kam qënë Milano, kam 2 vite që bëvet i ardhja. Super. Pelqen të ullë tosh? Do shkoj prapë, po. Pelqen kuzhinë italiane? Shumë. Ishtë kuzhina më mirë në botë. Më mirë se shqiptare jo, por që. Ua, të një e fute kote. Shiko, gjithë cili ka Shqipëria, po, kjo është vërtet. Gjithë cili ka shqiet e veta, po Shqipëria nuk ka se ka ndo një kuzhin shu tradicionale, ku di se qëfar. Nuk e di. Po ka, gjithë cili. Kujdes. Oke. Më qëfar gjenë si e puno Milano? Me women. Kam i kontrat 3-vjeçare. Super. Nga këtu e Po, po, kam një agjensi këtu. Edhe agjensia këtu, kam një domatë atje. Kalidhë me agjensi dhe ne, super fantastik. Ja, tani kemi të kuqat, kemi dhe shiqerni, kemi duart pisë. O ti dojmë bashkë pisë u gjithë këtë. Oke, falim dirit. Domatë që këte, jeshtë mikseri. Edhe, po jo direkt shumë shpeci maksimale, këtu një, dy, no. Oke. Që që ka një, tre, pes. E pa të kërcu sa numërë, oke. Fyllo, nga një ishi, dhe të pesa, edhe do bëjmë, dhe sa të bëhet pak krem. Oke. Për të zirë, për të valuar, ja të afrojmë të ti, që të qikosh. Ta. Të ndosin 1 litër qumës komplet këtu. Lekuren e limonit. Ta bëjmë shumë me qirus patate. Po vetëm lekuren pjesën e verse. Pjesa e bardhë që ka poshtë është shumë e hidhur. Është e hidhur. Po, brava. Qëne e diget i këte? Se kam grënë limon do shte. Ah, okej. Që e ke shumë t'i dijeve shumë bërgjitet pap pap. Shka. Dhe e pa fjallë. Më falë, Elfio, nuk e bëjmë. Ja. E shumë e thjeshtë. Jo, ti hajde këtu, pri këtu. Hop. Këto, edhe vanilje të freskët, pa, du njerë. Vanilje të freskët, pa. Mërë jeqë.
Pasi pa gjithë aty. Ça do këtu? Nuk e di dom. Se di, erdhë për mësuar një recetë të re në fakt. Do e mësosh edhe do e mbash kështu si krenari, si i thua. Po. Evo, për cilën firmë do shkosh punosh Milano më në thuj pak? Po, unë kam pas punuar për Pradën një vit e gjys. Për Pradën, wow. Kam pasi palë pus Prada, ishin aq shumë shtrenjta që i kam majsh 6 vite. Edhe i pastroja çdo ditë që shkoja në shtëpi. Pastaj kam bërë sfilata për Sislin, kam punuar për Versace-n. Kurse tani nuk e di në fakt, wow. Sepse duhet të shkoj atje do bëj casting dhe çfarë pse. Çfarë punë do kap. Me fjalë çenke, çenke njohu andaj. Ja. Si funksionon të casting, ato që i hezen kështu. Aty është, jo, aty është klienti që zgjedh pastaj shkojnë çim modelet, ai zgjedh një ose dy, kupton? Unë kam qenë me fat. A me fat ose je bukur, si ti bie? Faleminderit. Ti jo. Faleminderit. Lutem. Kur shajn femra si bie, gjuaj. Shoj bie. Ja, ja. Okej. Tani këtë shkopin e vaniljes, do eqim farat. Po. Tak, shkojmë të recetës, dole pak jashtë teme. Edhe këto janë farat që janë kanë gjithë shijen, okej? Okay? Edhe vendosim mrenë të qumshtit. I hedhëm gjithë të mrenë të qumshtit. Edhe farë nga në tjetër, edhe të bishin e hedhëm gjithë në qumshtit. Okej? Okay? Ja. Shumë e thjesht. Duket e thjesht? Po. Okej. Okay. Së shfarë vështim. Thjesht, merë ingredientet të do. Tani, kjo do shkojnë mrenë tu të zjarri. Edhe ndezim. Me sa gratë? He? Me sa gratë? Me sa gratë zjarri? Furën nuk në duhet sot. Bravo. E torta, e këta kemi gati. Moaj, fjese po të nga smojit të ashe. Tak, edhe thjesht, do e montojmë, do bëjmë një diçka spektakl. E do jetë shumë e bugur për syrin, e shtojmë te... E ke vendosë më shumë doshë, qëpallat, shqerë, vez... Oh, sa mirë. Faqe, tani, unë po të mësoj sot si të bësh një tortë. Tani, ti me gjithë shoqërinë tënde, kur do flasë, do thush, unë për festa kam pregatitur një tortë kështu, spektakël dhe provojnë gjithë. Do shkojnë gjithë ato lekë vetëm të bësh tortë për shoqërinë. Pse ai shumë të i pëlqej, a? Pa, shumë e mirë. Okay. Ai shumë e thjesht, shumë e mirë. Përzihet e mirë, ka të gjithin. Mos e çok kurrë te se fillojnë. A ju erdhi gjë juve çuna? Jo, jo. Edhe pak. Jo. Oh. Hë! O, dhe gjithën. Ba. Dhe që të bëhet krem, okej. Okay. Stop! Up! Bërë e pisot. Po tani do të këthia. Shqipi butonin tu? Se tani kështu... Jo. Ja. Shqipi betun. Okej. Okay. Tani... Mund të fshim? Ti do i lash duar di herë dhe pas taj do i fshish. Okej, okay. Faleminderit. Se bëj fshime nuk bo. Ja, të kam lënë dhe hapur se e dhjesht do vje. Lej herë una, ta. E shdo? Sa gjentil. Pasaj edhe kjo na duhet se do frim një diçka tjetër. Këtu kemi një buton magjik, na, shidur. Hop. Tani, do na duhet edhe ato dy mix të mikserit prap. Po tani do vëmë kremin që ta vendosim në një tavë që të ftofet. Sepse do e bashkojmë pastaj me panët fryrë dhe aty bëhet krem shantili. Okay. Ambëlsirat e kënë dalume apo... Jo, jo, më përqenë ambëlsirat, po... I hangë shumë me kujdes. Mm. Ti e nga ato gota që i hangë shdo gjo dhe nuk shnoshën kur, apo... Po, nga ato janë. Super. I ke shoqe gjelozë dhe me thonë. Dhe, se di si sa gjelozë janë, po... Se... Jo, nuk besoj. Unë njofë ca gota që pin pa kuja dhe shnoshën direkt. Unë kam qenë për vete si dikur dhe unë kam pasangur shumë dhe nuk jam shëndoshur kur. Duket. Tani, ka i ka jo... Si quhet metabolizmi... Vitet e rinis... Sa vjeç e jeti? 21. U që gërë, kur kam qenë unë 21 vjeç, hej, so. Sa jeti, 20? Diku aty afer. Pse, duke me i vjetër i moshuar? Jo, po deri sa fletë shumë. Ah, okej. Okay. Ja ku janë to, shisat mje, shisat aromët mje kanë. Mm. Okej. Okay. Tani, i shtrojmë të tavolina, të e bëjmë shu gjithë dhe një lëmsh. Mm? Okej, okay. Atë koshin e ke dy, fap, hidhik shu. Tani, këtu qumë shi po valon, hajde. Do mash këteti, dhe duhet një sit, sepse do filtrojmë të lekurat dhe okay. Atë vaniljen. Tani e kapje, pa u djegur. Kujdes, mos digjesh. Kujdes ti. E vendosim të mrena bjerë mua pa bërë pisë sobën si se bëra unë. Mm-hmm. Edhe e përzim,
Vasha vash, të... Se tani te duhe vendosim prep të të nxerja edhe duhe vendosim për dëzirë që të trashohet edhe të bëhet gati kremi. Po, ma e shu drejti? Jo. Pasoj të vendin shu, s'keni parë gja, hop. Okej, okay, marim të nxerjet pastër se kam fiksim të gjona. Okej. Okay. Maksimum. Dhe këtem përnim. Tani, si që kemi, e shtojmë për të mena. Opa! Edhe do të me përzi gjithin, e, që mos lejmë asë si gjo. Okej. Okay. Asë këtet, do të mashti. Një lepise. Që... Ti da një këshu je gjithmonë, nuk flete je, po... Po e nëjë batu në gjo. Jo, jo, flas, flas. O punar se po përpishëm që të mësoj. A, okej. Okay. Pasaj dhe jam shumë recetet të shkruit me detaje. Ua, shumë falim dirë. Ja okay. Përmanë në shpim. Tani, do vish tu, do e marrë gjithë moshu të përzime gjithë kohës. Okej. Okay. Cik, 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 cik. Unë do e ullë pak që mos të djegim, se a shumë rëndësishme që të përzit vazhdimi, shu, ga të djallë, ga majtë, shu, orario, okej, okay? Brava. Se po unë gjithë, do marrë njerë të djegur dhe do jetë shu, e pan grënshme. No? Tani, sa të rëshohet, do e shtrojmë komplet këtu që të aftofi. Në me duhet pak qese guzhine, që është kjo këtu, është shumë e holë. Të... Dhe energjik shumë. Bet, bet. Okay. Kjo do rinë gjithmonë të fundi. Tak, okay. Tak, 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 tak. Të trashohet shumë, shumë shpet, e? Ok, të venë maksimum shumë që të djegesh. Falinderit. Ja. Tani, do bëjmë një... Pas të mos të hashtë. Do bëjmë një shërup shumë, shumë të shpet që t'i lagim pak këto. Në regull. Tani, të duhet... Kjo këtu. Marim pak shiqer pluhur, konat. Ti Danja, vazhdo shkollën nga që ishte të një vjeqe, po, po, për shfarë? Po, për punë sociale. Që i bje? Të da shpikoj të një? Po, normal. Dhe, okay. Du me ditë se më intereson për ndaj. Ne merëmi me njërësit në nevoj. A, okej. Okay. Logik. Jo, psikolog, se zakonisht nga ngatrohemi psikologët. Me fjalë që nevoje tjera, jo... Bon, okay. Probleme sociale. Probleme sociale. Nevoje sociale. E ke parë që që? Ato rebelat, gangsterat, këshu. Njerës i dalin nga droga. Po, të okay. Gjërës. E kuptova? Super. Ja, të një është po thuj se gadi. Asistenca sociale, si që thoni ju. Italisht, të një e lidhë direkt. Se do një e sa fjalë du të mi thoni italisht, ti kuptoj. Se kam gjelë akume me te... Abi në vjetë, shiko që po të rëshohet. Do të rëshohet akuma dhe pak. Do jetë shëqerin plurë tani? Jo. Shëqeri, do e përzim vetëm me pak, pak fare uj, tu. Që do lagim e të pandi Spanja. Edhe këtu na duhet një penel nga to që lëmë shpijat, po të pasër, jo me bojt. Normal. Edhe përzim, që të zbusim pak, te ke gadi, okej. Okay. E shtrojmë tu. Voila! Sa aromë e mirë? A shumë shumë e mirë kjo. Tani me këte du bëjmë mbushën. O, brava. A si asistente që e ke fantastike? Po, po. Pelikula du i shtrojt siper, që mos të bëjnë atë cipen... që që se le pak te, të bëjnë cipen siper dhe du ndjenë copat bëstaj. E nuk e zhe mirë, ja. Okej. Okay. Ua! Te edhe vendosim me në frigorifer që naftohet sa më shpejt. Ajo pak frigorifer. Tadam! Tu. Hola, e zuni perfekt. Nuk futen gjatë ngrohtë në frigorifer kurre, po kësaj radhe bëjmë përjashtim shumë shumë të shpejt. Tani, do frym panën. Hajde me mua pra. Tururururu. Vendose panën këtu mrenda. Si do e frysh? Po jo gjithë, po shoh. Sa është ngrohtë pak. Vendose gjysmën e kësaj, gati gjithën. A do mrenda se erdha sa të lek këto. Tararara. Hemo. Edhe pak. Më shumë. Edhe pak. Të gjysëm. Edhe pak. Edhe pak. Boll. Edhe pak. Okay. Edhe pak. Gati gjithën, edhe pak. Stop. A, e ki hedhë shumë, hiqe pak.
Okej. Okay. Ja ku erdhën prep këto tonat. E tani duhet frysh kështu, desa të bëhet shumë e fort. Okej. Okay. Tani kjo këtu na del, pastaj gati po. Okej. Okay. Kështu po. Hajde këtu. Ma e drejt, qëte? Qëte? E gabova kështu. Drejt shumë, të une. Okej. Okay. Mm-hmm. Se këto i gaboj gjithmonë, a sot, wow, i vuna shumë të mamë. Vazhdo të di, ga avash edhe bëstaj si gjithmonë shumë shpeci super. Okej? Okay? Okej. Okay. Vazhdo. Baj! Okej, okay, bëj shpejt që fillim. Ta bëj shpejt që fillim. Bëj shumë turbo, këtu majnë e s'ketë turbo në direkt shumë, shumë. Super. Bëj gjithmonë shtybur. Ajuto! Vetëm të turbo. Ose nësë është ta si bogë, nuk e di. Nuk është fajim. E vazhdoj më paka, më të. Okej. Okej. Të treshi, tak. Tani dhe duhet një tavë për të vendosur ambëtsiret. Okej, okay, shikojmë të tortierës. Qenga perfekte. Tak. Tani, kjo është e tortierës e vendosim për smrapsit. Të kemi edhe një bazament. Ose mund e eqin fare këtë këshu. Voila. Kjo nuk në duhet. Ti vazhdoj fryje sa më shumë. Mm-hmm. Edhe me shiqerin edhe me ujën që kemi bërë, e lagim pak këtë. Tak, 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 tak. E pëse po e lag? Ja, për 2 sekunda, se ga bova. Ka kjo anë këtu, se që ti presin fetat. Okej. Okay. Lagë e se të zbusim pak, se gjitha problemet dhe tortave që i bëjnë këtu në përbërë sinqerina është nuk e lagin kur këthe dhe bëjt e fort. Mm-hmm. Edhe lidhe gjithë goja, përsaj, nuk është gjaj mirë. Okej. Okay. Ha? Hmm. Unë nuk duhet lagur shume, e diku. Dhe sa fillon e zbudet, jo shumë. Gatë? Gatë? Fike? Okay. Ti heqim okay. Ka? Mhm. Kik, paske duhet shumë të ftofta. Jam e sinqert. Ti je shumë po ngrohtë. Po, kam shumë të ngrohtë. Je shumë mashtrues. Nuk është e vërtetë, jam shumë i sinqert edhe unë. Atë se di unë. Që të kjo do të thotë që je mashtrues. Mhm. Tani vazhdojmë me ta kremin. Si ja ftofur? Edhe do e përzim bashkë me panin, këtë tu e heqim. Okej, okay. Okay, s'na duhet. Tani, e heqim të pelikolen, qiko këtu që nuk ishte qese që ka bëhë këtë kore. Pa. Të hedhim poshtë. Mhm. Kujdes se ke një flokë shumë. Edhe, në duhet edhe teli. Telin që bëm kremin parë, kështu që s'ka problem, nëse shpis. Edhe, e bashkojmë me panën. Okej. Okay. Mos më përzi këtani, mos e hadë ditën. Ta përzi. Mhm. Bashk. Duke patur kujdes, se kështu e përzim me shumë fort, shfryhet pana dhe bëhet të lëngët me nuk rrinë fort këtë kremi. Okej. Okay. Tani, okay. Unë po përzik te, ti do grish çokoladën. Okay. Sepse çdo stres do të mbushim edhe me çokoladë të grirë. Kujdes të ikën mos pres gishtat. Do mbash çokoladën këtu. Edhe dhe e prej shumë të holë. Ose, leni fare këto gishtet, bëj e këshu. Se mos kosh Milano pa gishta. Okej? Okay? Shumë të holë e gjitha. Që ti vendosim mrena, të torta, duke bërë shtreset, okej? Okay? Okej. Okay. Pasaj do prejzim frutat bashkë dhe jemi gati. Tani, për kremi, po e përfundojmë. Edhe këtu do shtrojmë gjitha shtreset. Do rri bashkë këtu afër teje, që mos prezë gishtat, kujdes gishtat. Shiko, okay. E kap këtu në fund fare, këtu të cepi. Edhe, to. Ose shiko, okay. Të bëjmë shumë, të bëjmë shpjage fare, të heqim fare thikër. Edhe, po edhe kujdes edhe kjo prete, të shi, me këte, do e grish. Okay. Kujdes edhe kjo prete. Kur të rrisim në fund, më thuaj. Edhe ja, ku darin to copat e çokoladës, ose mund të bëjmë edhe këtu fare. E bëjmë një tjetër, po. Ako e më mirë? Ah, super. Shiko. Kujdes gishtat. Unë po vazhdoj këtu. Hmm.
Dhe i vendosim tu, tak, dy luk, krem. Dhe e hapim, kujdes gishtet dy dhe. Edhe një luk, bëjmë tre luk për shtres. Kjeri dhe në fund. Që ka kjo? Ok. Shprava. Marim pak nga këto. Pak nga kjo. Të grish gjithën. Vazhdo. Pita ka nga të matë mlana të fare? Jam të. Bravo. Bëjmë matë mlana. Kome matë mlana? Matë mdhaja. Që darë sa më e mirë. Të mdhaja. Të mdhaja. Matë mlana. Rëci ka të kuptohet. Ja, ku është kjo. Tani. Vendosim një disk tjetër, që jetë ti morë makinë. Edhe shtypim në mes, që dalë një kremi dhe i ashtë të fix. Okej. Edhe me penelin vazhdojmë edhe lagim dhe këte. Tani, e kemi mbushur me krem. Super. Tani, gjysme panës e kemi lënë pa e vendosë të kremi, durat duhet për të mbulluar torten. Pastrojmë pak këtu vendin se kemi bërë lamsh, ti nërko vazhdoj gri prep këtë cokolat, jo, jo, hajdi tu. Në, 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 në. Dhe hedhën dhe si për cokolatë. E? Dhe hedhën dhe si për cokolatë. Dhe nga si për se cokolatë shkon dhe me frutet e pyllit. Hop. Eni, do të duhet një nga këto spatula shu, ose një nga këto spatula të inoxit. Edhe fidojmë, edhe e mbullojmë, dhe i bëjmë një sovatim pak e shu. Si ka to që i bëjnë shpis. Po. Tani, vendosim pak suanash. Iko e gjitha. E suvatove. Parë si bora. Tani, edhe të pjesën tu e rafshojmë bukur. Tak. A shumë e thjeshtë. Sa? Mjaft! Mjafton? Jo. Pa, pa, mjafton, mjafton. Ok. Mjaft. Tani, të majmë këtë qokoladën tu. O, zëtë, këtë një bojë lapsh. Oke, të marrë një taljer tjetër, ma mirë. Ne, presë postojmë për në fund fare. Qap, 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 qap. Do presës lullë shtrydhet. Po. Kujtës të drasën se mos të levizit. Lullë shtrydhet i kemi larë shumë mirë. Borë njëse dojë majmë shumë kokos i qeshtë. Dhe sa lullë shtrydhen, për të mërë thikën, do i presë shu katërshe me gjithë bishtë një shilë. Me gjithë bishtë? Po, që dalin sa më bukur, shu një. Oke. Dhe, o, këtë qefë ti lem shu të gjysma. Ti lem gjysma fare? Po, lullë gjysma. Super. Për gjithë në gjysma. Dura duhet një qese pasticerie. Hop. Ka vu një majë këshu rumbullak, s'ka së dhe problemi. Edhe kjo panët që kanë gelur tu tani, e mbushim qesën e pasticeries. Gjithën. Panë, hop. Të presë më shumë? Ja, mjeftojnë. Të pëlqelu e shtrydhet? Shumë. Provoj pak. Këto nuk janë si zonit tani, por janë shumë të mjërë. E gjenit e kunadi në shdo periud të vitit. Sot e zata 5 muajet sot ofertet marojnë, por do vinë oferta të tjera. Qyqe. Ju e themi nesës e cilat janë. Ja, tu kemi tjithë panën. Up. Okej. Tani, të të cepat, dhe bëjmë këshu një, dy, tre, e mbullojmë gjitha cepat. Panë ju pëlqen gjithve. Hopla. Hop. Tërëtëtëng, marim cokoladën që ki gri, me shumë dëshuri. Në duhet hedhër si për. Pas e gri e shumë. Në duhet pak kakao, e kemi këtu. Tanam, kakao konat. Super. Esim të gjohet që nuk në duhet. Marim cokoladën. Dhe vendosim të mesi. Hop, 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 hop. Hala. E tani, vje momenti
Ti dështrojmë gjitha frutët sipër. Tort Chantilly, për 4 persona ju duhet 3 feta pan di Spanja, 1 liter pana, 400 gram fruta pylli, 100 gram çokoladë zezë. Për kremën e pasticërisë ju duhet 1 liter qumësht, 1 vanilje, 1 limon, 280 gram sheqer, 10 të kuqe veze, 100 gram mjell. La. Provoje. Se çka më përshtypi që do më pëlqej shumë edhe ha të gjitha. Që e, shumë e mirë. E ki bërë dhe ti, kemi bërë bashkë, shumë dhe. Provoj një recetë se është shumë e thjeshtë dhe është shumë e mirë. Kjo është recetë e jonë për sot, mos harroni çdo ditë nga e hëna deri të premte në orën 6, kripë e piper, me receta... Fantastike! Faleminderit që ishit me ne! Mirë pafshim! Mirë pafshim!